gjëra duhet edhe të ndryshosh. Të duhet diçka më e mirë, më e shpejt. Diçka e re për të provuar. Tani është momenti për t'i patur të gjitha. Super! Gjithçka është super! Të tjerat nuk kanë më rëndësi. Super oferta, duke filluar nga 1200 lek në muaj. Internet ADSL pa limit me shpejtësi 4 megabit për sekund, si edhe 2000 minuta me Alp Telekom dhe Eagle Mobile. Të gjitha pa shpenzuar as 100 darkë më shumë.